Shaban Piranaj dhe Shyqyri Garuci janë kepucaret më të vjetër në qytetin e Shkodrës. Apin dyqanin që në orët e para të mëngjesit, derisa bie mbrëmja. Shabani ka nisur këtë punë që në vitin 1963 dhe në 78-ën ju bashkua dhe shyqi. Pjesën më të madhe të riparimeve e bëjnë në mënyrë artizanale. Un kam qi 63-shin, 57 vjet. Qysh në fillim jenë këtë dyqan? I to po lut vendit. Mua më dyqanin për orë 8 dhe në orë 7 gjysh qil. Ton ditën rri un ose kë. Janë prishja edhe i parë pus do të me lujt kalqeto. Ka shëti ton shkoden, ton myllë. I ka thënë njëni, shkëmë në parru se ke o shyqin e Shabanin qil, ko armë ka gjithë qil, ja kam regullu, akzu, sa i Shabani, kam thënë i mje pesil, që trimi im ka thënë. Kam shëti ta shkojnë së i ka regullu kukosh, ju ka e grinë qil. Po thënë pra, o unë, o kë, dyqojnë e mam qil. 78-ën, në kam gjithë të Shabani ka kënë përgjith. Më gjina, unë kam ardhë me, si i kam thënë, dikur me pëndohonër shkurta. Unë kam kënë 14 gjithë kur kam hinë këtë zënat. Edhe gjithë që, kam jetë, drejt, frymeve tyne, të të vjetët të e fillu të Shabani, të Nozioni e me shok. Nuk e kanë profesion të trashëguar, por ju ka yrë në gjak, pasi kanë rreth 5 dekada që meren me këtë punë. Janë shumë zemër gjerë përsa ko ju shërbin falas shtresave në nevoj. Jena shumë nashën, popullin në den, së do mos rinia dhe presin një në donë qamet, kë po në shkërqyshëm, ashtë një nga për në tokë më të një në shkojtë osat për satë. Shdo punë e banë me qef, bjerë rasi që vjen një, Shikoj halt mal, me a qep i patent për fmi për me shku në shkollë, lënë punën, shinë, borë, e shkëri a qep, në shpinë në rrët, edhe ja bjenë prep. Ka i zemër arit. Prej vitesh kanë qepur dhe këpucët e sportistëve të qytetit. Moret e dyqanit i kanë të mbushurat të gjitha me posterat të futbolistëve të disa dekadave. 15 vjetë kam kërën posterat të futbolistëve. Jo kam shëby pa pare, pa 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 kur gjo. Edhe biletat që i kam shku me jashtë, Shkodrës i kam pagu vetë edhe hotelin. Unë kam krenar kur vinë sportistat me rëgullë pusët. Dhe jo rri gati, bele pa pare jo rëgullojmë, si unë se kë. Bele par djemë ko ardhë, a i hoxha, a i blënë aku, bashkë me një tjetër në dyqan, kur më qiti dorën, dorën i thash për të japë se jam plak. Më qiti grushën, apo më njefë, atër unë hoxha. Më ka pa putha, i fola 4 karamele, ja dhash, nuk dëshmi marë, mërë i thashune, i thash një gjapë, jo në jamanet. Luftoni për Shkodrëlocen. Janë të apasionuar pas sporteve, por ndaj futbolit më shumë, kanë dhe të preferuarit e tyra. Ky është me tëra lojnat, pa unë me futbolit, tëra lojnat. Cili është ai lojtari që ju pëlqen më sot mas shumë ditë të vllaznia? Hoxha i Vlorës. Po në përgjithësi, nga fillimi e deri tani? Sababizi, Dinxheken, Ujkun, edhe Barjeren, edhe Ismianin. Dhe kongën që e ka qisë se një belleri, blazni dhe zi, kur e kënën radja, unë qaj, unë edhe kjoj prej gëzimit. Mun pëlqin, si dhe mos gorat hera me motorra, gorat me makina, edhe vreslingun, marej. Shabani dhe Shyqi duar artët që nuk ju shteruar pasioni për të qepur, apo riparuar me finesë këpucë dhe banorve të Shkodrës, ka një dyqan të vogël në lagjen Parucë.